para se të arrihej ujdia në Ohër, foli në telefon me shefin e diplomacisë së Bashkimit Evropian, Josep Borrell. Sekretari Amerikan i Shtetit, Antony Blinken, deklaroi se Kosova dhe Serbia janë para një momenti shumë domethënës për proceset integruese, por i shpejt ka qenë edhe reagimi pas marveshjes. Tashmë Blinken pret që 5 vendet mosnjohëse të Bashkimit Evropian, Spania, Greqia, Slovakia, Rumania dhe Qipro, ta njohin Kosovën. Vetësa i mendon se palët duhet të fillojnë me zbatimin e marveshjes, e pastaj të vi njohjet. Kjo deklaratë është mirëpritur nga kryetarja e Komisionit për Integrime Evropiane, Rezarta Krasniqi. Tashtë dy vite ne nuk kemi pas progresa e përket politikës e jashtë, më tanë s'kemi pas aplikim organizatëve ndërkombëtare, dhe gjithashtu s'kemi pas njoje nga 5 shtetet rende nuk e njojnë Kosovën. Shpeso që kjo marveshje sa do pak të ketë ata, mirë, por nuk e kemi pa në tekst që ka diçka lidhje me këto 5 shtete, vetëm me kam pa deklaratën e Blinken, shpesoj të jetë ashtu si që thaj. Ndryshe mendon Fjolla Ujkani e vetëvendosjes, e cila po ashtu është pjesë e Komisionit për Integrime Evropiane. Ajo thot se votimi unanim pro liberalizimi të vizave nga Këshilli i Ministrave është sinjali qartë se peshqja mosnjose do të ndryshoj shpejt qëndrim për Kosovën. Pa dyshim që kjo mund të ketë indikacionet e saj për një gjëtë të tilë që 5 vendet mosnjose të Bashkimit Evropian të njojnë Republikën e Kosovës. RTK gjatë ditës ka provuar të marrë një përgjigje nga Ministria Jashtme për të parë nëse ka menduar shtimin e aktivitetit diplomatik për t'i bindur këto vende që ta njohin Kosovën, por me që Ministria Gërvala është jashtë vendit, kabineti saj nuk pranoj të përgjigjet. Kohet e fundit ka pasur takime të shpeshta me zyrtarve institucional të Kosovës me ata të shtetit të Greqisë. Madje krye diplomati i këti vendi, javë më parë vizitoj Kosovën ku u takua me krerët e shtetit.